devait être ouvert de passer et non application. Kaçani pun, volumineuse, ka marrë shumë kohë, dhe sot, dhe më thonë, kemi të verifikum 23.684 veteran luftëtar, 4.330 invalid, 2.122 dëshmor, 8.133 pjesëtar, të vdekës, 3.136 pjesëmas të luftës, në rishqytim janë 2.852 aplikacione, komisionet të rishqytojë dhe njëherët, janë refuzuar 8.467 aplikacione dheri me tash. Si informacion, dikon 2.800 aplikacione janë verifiku, por ende nuk janë, sot, nuk janë putu në bazën e zonave, të që ajo që amur stajë mërë, që sot ka të fundu dy zona, zona operative Lapit dhe zona operative e Karadapit. Sot si komision, gjithë antarët, pashtu se zonave, ish komandant të zonave, vendosim që mas e autur peri me 20 shkurt të publikohen listat e gjitha zonave dhe shtabit përgjithshëm. Ne do fillojmë me publikimin e listat mërkurës, mërkurë do publikohet lista e filestare, do të thonë lista e zonës operative të Lapit dhe zonës operative të Karadapit, dhe atër do të vazhdojmë deri me 20-in të publikohen se cila zonë me sa të përfundoj. E kuptoj shqetësimin disa veteranëve që mendojnë që ky proces është të gjatët, është të vërtetë është të gjatët, po ju siguroj gjithë veteranët, gjithë ata që kanë apliku, se kjo zgjatje nuk është bë me fajin e komisionit, apo mungesë të vullnetit, të antarës të komisionit, po vërtet ka qenë punë shumë vërminosë. Në verifikimin e aplikacioneve, deri me tash të